Iliri nuk e uron Sabianin për ditëlindje, por Beatrix Ramosaj po I bën urimin e veçantë, ndryshe nga të tjerët. Gëzuar ditëlindje njeriu më të mirë në botë, bushion, paç vetëm gëzime në jetë bashkë me familjen të dua shumë, ka shkruar triksa në postimin e bërë në profilin e saj në Instagram. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Beatrix Ramosaj dhe Sabiani patën një marrëdhënie goxha të ngushtë brenda në Big Brother, ato e mbështetën njëri tjetrin në çdo dalje të tyre dhe duket se miqësia e tyre po vazhdon ende. Sabiani ka festuar ditëlindjen e tij ku nuk ka munguar urimet nga të gjithë personat që ai ka të afërt në zemrën e tij, përveç Ilirit, I cili nuk u kujtua të uronte mikun e tij, vëllain e tij në Big Brother.